Mirë se ju gjeta. Më duket kështu si fjalim, po jam shumë i lumtur që jam këtu dhe që shoh që ka shumë njerëz. Unë jam Plashencata, jam një djalë i lindur në Tiranë në vitet 80, në një familje muzikantësh. Edhe për 10 vjet kam studiuar për muzikë. Kam studiuar piano në Tiranë dhe kam përfunduar në Paris. Ku prej shumë vitesh tash, po e them sa se. Do dukem i vjetër, jap mësim në konservator, në 2 konservatorë në Paris për piano. Paralel me pianon kam këndu gjithmonë. Edhe nga mosha 15 vjeç kam filluar me shkruaj këngët e mia. Edhe kam para 4 vitesh tashmë, isha në Theth për pushime. Edhe jam gëzuar shumë kur kam pa atë natyrë dhe ato njerëz që megjithëse ishin të izoluar prej shumë kohësh, kishin rrit diçka shumë autentike. Edhe u musha jashtëmase shumë. Si unë jam i sigurt gjithë njerëzit që kanë pa natyrën në Shqipëri. E vetmja gjë që më bëni përshtypje, edhe që më ngeli pak si një cep jo i bukur në sy, ishte mbeturinat, plenat që ishin edhe bëshin përshtypje. Kështu më lindi ideja sa u ktheva nga Thethi në Shkodër, më lindi ideja me shku me Trokite dhe me thënë të bëj një koncert me gjithë njofjet që mund të kisha, edhe të mlidhja sa më shumë të ardhura për me pastru Thethin, me ndihmu me pastru Thethin. E kuptova që ishte e vështirë me rregullu problemin e mbeturinave vetëm me një koncert dhe me një pastrume. E thash, pse mos u bë diçka çik më afatgjatë që ndihmonte ekonomikisht, ndihmonte njerëzit atje me u zhvillu, me pas kontakte me më shumë njerëz tjerë, sidomos nga Shqipënia që shkojnë atje se shkojnë më shumë të huj. Edhe më lindi ideja e festivalit, edhe kështu kriju Zafest. Para 2 vitesh e gjys, kjo video vjen nga Zafesti, që pak më përpara. Edhe në kërkimet e mia për partner serioz, një nga këto ishte edhe DLDP-ja, që mora takim shumë shpejt, edhe që të takimi i parë ka qenë shumë prekse fakti me taku në vendin tim, që pak unë kam punu shumë pak në Shqipëni, edhe ishte prekse me njoft njerëz që kishin zemrën plot për me punu, edhe ishin po aq dashamirë sa ishin serioz. Kjo ishte shumë mirë ekuilibrume. Po dukem shumë serioz, po në fakt është diçka që më ka prek shumë, sepse më vonë kam kuptuar që njerëzit akoma e kanë të vështirë, struktura publike ose private, me qenë serioz në Shqipëni, edhe me qenë të besueshëm. Flas si një organizator festivali. Edhe për mua kjo ishte një gjë për mua në nënvizu. Edhe kështu ndodhi, DLDP-ja u bë pjesë e Zafestit, që për bazë si festival kishte rizgjimin e vlerave, rizgjimin e kulturës shqiptare, nëpërmjet artit me prek njerëzit për sa i përket si mos sjellni njëri tjetrin, si mi bashku gjithë shqiptar bashkë, si me bashku edhe njerëz tjerë që vinë nga jashtë bashkë, si muni gjithë bashkë me ndihmu qoftë nga mbeturinat, me qenë më të ndërgjegjshëm, qoftë raport me natyrën, qoftë me zhvillu mendimin politik të vërtetin të njerëzve që kanë pushtet ato vetë me ndryshu gjanat. Edhe kështu. Për me dalë çik nga kjo pjesa serioze, Zafesti ka bën numrin e parë, numrin e dytë, tash është në kërkim për po të njëjtët partner për tretin. Shpresoj që t'ja dalim, se nuk është e thjeshtë fare, akoma nuk është e thjeshtë. Dhe shpresoj që do mund të gjejmë DLDP-ra që do na ndihmojnë. Në fakt, dëshira ime është me falenderu DLDP-n, po sidomos e vetmja kërkesë që unë do kishta ishte që
DLDP-ja ishte diçka që lind në Shqipëri, edhe që bën Shqipëri. Edhe kështu më kanë thënë që duhet bëj një gjë të veçantë, duhet të trondis një 2 njerëz që kanë ndihmuar dhe që janë pjesë të DLDP-s. Edhe du me ftu tash Jens edhe Debora, që janë 2 pjesëtar, me i ngacmu i qik edhe me i nxjerr një gjë ma personale. A mundeni me ardhë dhe juve? I don't know, it's a real surprise because we were supposed to speak at the end. So I just started doing my notes. I hand over to Jens. Indeed, I learned something very nice this morning. Be prepared to be surprised. And I learned from your song, you think you know, but you do not know, you're wrong. And the third thing I learned, rehearsing in front of my mirror for hours in my bathroom was for nothing. So, thank you. I needed some time to think. I give it back to you. You said something very special for me before, that's why I started to do my notes. You said DLDP was heartful and serious, and I think you really targeted well the message. I also experienced it, and I was asked now to tell my personal story. I think DLDP was very heartful. I think it was very, it is basically not only a project as such, because you all have been part of it, and I think many changes happened. I mean, it was a cascade of new laws and reforms that happened in the last years, and DLDP was part of that reforms with technical expertise, with experiences from people who worked daily on these subjects, such as waste, such as public financial management. And I think what impressed me was the flexibility of all the involved people to jump on the train when the government started the train, or to push for something where the government has not started yet, to change the system, to change everyday's life of citizens in northern Albania. And I would like really to thank from the bottom of my heart to all of you, because all of you were part of this puzzle, and I think the dynamic and the positive spirit to change so many things, what we reached, I really think we can proudly say we reached a lot in these 12 years, is thanks to this heartfulness, thanks to the commitment, and thanks to the seriousness of all different levels playing together and reaching something together. Thank you, Deborah. You gave me time to think a bit, to push out of my head what I have thought to say. I take a metaphor to tell my story. The metaphor is, many years ago, I heard about a water source, a little tiny water source up in the northern mountains of Albania that was opened with the support of the Swiss. This water source started to pour water down. This water was slowly flowing down towards the plain of Shkodra, towards Shkodra Lake. 2012, I think, if I remember well, I came the first time here. I went to Shkodra, and I was impressed to see a stream coming down from the mountains that has shaped the landscape of northern Albania. And that was pouring constantly in this big lake, cold water, new elements coming, sometimes even stirring up this very deep lake. And I thought, nice. We are on a lake that's quiet, that's calm. I was wrong. I was wrong. In fact, this first drop of water that came 2/6 out of this water source was on the brink to leave the lake. Because water flows. Water goes with gravity. It went slowly down south in Albania because covering new territories. That was the LDP at that time, covering new territories. As we know, streams are not straight. Water does not flow straight.
there are many obstacles. Some of them, I think we knew. Many of them, we didn't knew. But somehow what you said, flexibility, this water was managing around, taking one obstacle, one time taking a side branch. Honestly, I felt sometimes, my goodness, we are going to a swamp and we are drying off and we never will find the way back there to the main river. Somehow the project managed. For me today is this small drop of water, 212, is very close entering into the ocean, dissolving, going. That's for me the life of a project. It must be a life of a project. Is this the end? I don't think so. If we look backwards, the water is still flowing. The landscape is shaped. There are many things left behind. And now I think, and I see these things are used, are part of the Albanian landscape today. And I think now it's up to us, to you, in the spirit of the project, to make use of it, but also to further adapt it. Things are changing. And at the end, also to do our contribution in the future, to shape this landscape as the river of the LDP did it, to the way we think the country should be shaped. Thank you. Shikena, vetëm një sekond, e di që Debora duhet largohet nga Shqipëria, nuk e di kur, po tani shpejt. Debora e thanë Shqipen, edhe ne kena gjetë nështë një mënyrë me të majtë pak ma tepër, se nuk e dim akoma. Se për shembull Zafesti është të kërku partner. Kështu që Debora nuk e di që nollë. Është vërtet. Po, shumë faleminderit. Edhe ty edhe Jens, edhe tash po rri edhe unë pak. I will stay longer. Okay, thank you. Një gjë e fundit është që, për me thënë të vërtetën, me dalë pak nga skenari dje, kur kam pa gjithë njerëzit e DLDP-s, unë njihsha vetëm Valbonën edhe Manjolën, edhe pak dikë tjetër që do prezantoj më vonë. Ishte shumë e prekshme për mua që jam shqiptar, jam lind në Shqipëri, edhe kam jetu për arsye që shumë njerëz si unë jashtë, edhe vazhdoj akoma. Ishte shumë prekse me pa njerëz që ndiheshin vlerësum, edhe për faktin që ndiheshin vlerësum për punën dhe investimin që i kanë dhënë për vendin e vet, ishin të tanë si fëmijë me dashme të regu historinë e tyre për DLDP-n, edhe gjithashtu do vinë të ju. Ndonjëherë do gabohet si unë në fillim që jam i stresuar e emocionuar, po për mua ishte shumë prekse edhe jam shumë i lumtur të doja shumë që të kishte njerëz të tillë sa më shumë në Shqipëri, që të ndiheshin të vlerësum, edhe kështu të mundeshin me punu me gjithë zemër plot për vendin e vet. Kjo ishte e fundit. Kjo ishte nga zemra, e mrapa kësaj se u bona i lodhshëm, po kështu e kena ne artistat me herë. Maj men që kishim një takim në Bashkinë e Shkodrës, që ka ndihmuar gjithashtu në projektin që u kam bë. Në orën 8:30 mjesit, ishte takimi im i parë me personin që do merret me punën konkrete të DLDP-s. Edhe unë nuk jam hiç korrekt në jetën time private, në orare. E kam rrit këtë identitetin mesdhetar, po për punë jam gjithmonë në orar. Edhe isha në 8:30 në bashki, duke prit, dhe përballë me vite Arben Kopliku, antari i DLDP-s, në 8:30 gjithashtu, edhe unë u gëzova edhe i qesha se ishte në orar. Edhe i thash Dora, nuk e di për çfarë qeshi Arbeni, po ta po ja u thot tash. Jo tash. Është ideja. Unë qesha se ishim të vetmit në korridorin e bashkisë të prit bashkinë në takim. Me një shkurt, një shoqe po më thote, a din se ty t'janë bërë 12 vjet që ke fillu punën e DLDP.
Po e thëmë se kanë fillu me vunë Facebook disa foto ku ne kena dalë si fëmijë, dikush me flok, dikush pa flok, që nuk e njohim ma vedi. Dhe kur po përgatiteshim me kolegët për me transmitu këtu disa emocione të punës tonë 12 vjeçare, mu për një herë mi vunën kornizat. Ke 2 minuta kohë për me përgatitu 12 vjetë eksperiencë të DLDP-s në menaxhimin e mbjetjeve urbane. Detyrë pak e vështirë për ne që nuk kena mësu me dalë në skenë, për ne që nuk kena si vlashenti edhe që gjithmonë duhet mi thanë e ke gabim. Kur unë kam fillu punë 12 vjetë më përpara me DLDP, edhe në vazhdim, një nga pyetjet më të thjeshta, por edhe më të bezdisshme për me ju përgjigj, ishte, e qa punën ti tash? Unë kisha fillu punë dhe isha shumë i entuziazmuar. Unë punoj për një program zviceran. Ai programi zviceran ndihmon bashkitë, ndihmon komunën, ndihmon për decentralizimin, qeverisjen e mirë. Edhe bash biseduesit për herë. Ai je spion ti? Tu bezdis për kësaj pyetje gjithnjë më tepër kur prezantosha i bie gjithnjë më shkurt. Derisa përfundova mos më përgjigj, por vetëm e bën një pyetje pak më thjeshtë. A i kipa ato kazanat aty të rruga, të kthesa, lolishta? Po. Unë punoj me bashkin që i mi sjell ato kazanat dhe mi pastru sa më mirë. Shit ke kazana pra. Po jo, më nuk shesim kazana, ne i falim. Dhe kjo puna kazanave më solli në kujtes, një bashkëbisedim shumë vite ma vonë me një koleg i shkretar komunet i cili krejt shu i shpengum tha. Ato kazanat që ju na keni dhënë kanë kënë vetëm grepi me në fut në lojë. Se ju me ato kazanat që na keni dhënë, mund keni ba me dalin këshill disa herë. Më keni ba me mlall taksat. Më keni ba me ndru strukturën. Më keni ba me fol me qytetarët me shpjegu tash pse duhet me rrit tarifën dhe pse duhet në këtë orar apo në të orar me ardh makina me pastru. Dhe mbani mundni krenar. Nuk mbani mundni krenar se ato kazanat e kishin vlejt, se tash me kazanat kanë filluar me përdor gjithsesi fjalën kazan. Po mbani mundni krenar se ne kena punu për diçka që ja ka vlet. Ne kena punu me zemër, me njerëz nga shumë vise shqiptare, gati 1/3 e Shqipërisë, dhe për këtë jemi krenar. Jemi krenar se ne nuk kena punu dhe nuk kena fol me ta vetëm për kazana. Nuk kena fol me ta vetëm se si me e pastruhet pjesën afër kazanit, që gjithmonë ne kena shumë inata dhe shumë luftë me atë pjesë, por ne tashma 12 vjet më vonë e kena përmirësuar gjuhën e komunikimit me ta dhe tashma me kolegët tonë në për bashki, në çdo bashki. Ne tashma flasim jo më për kazana, po flasim për sisteme performance. Flasim për menaxhim kostosh, eficiencë apo tarifim drejt. Dhe besoj që kjo është shumë e rëndësishme. Ne jena krenar se pavarësisht se kena punu shumë në Shqipërinë e Veriut, kështu që kja dallohet se kanë me ju ardhë një dorë njerëz që i flasin gek. Ne tashma jemi krenar për punën tonë për vetë faktin se ne ja kena arrit që në ato bashki ku kena punu me lanë gjurmë, me lanë njerëz, profesionistat vërtet, të cilët kanë miqu shumë më tepër ma lërgës, ato instrumenta, ato modele që ne kena testu, jena mundu mi zbatu masivisht. Dhe nga ato tavëlinat modeste të diskutimeve në komunë apo bashki, tashma ato modele dhe instrumente në këthyn vendime qeverie po pjesë strategjive kombëtare. Dhe kjo në banë mundi mirë. Ne kena kënë shumë që kena punu, por shumë ma shumë kanë kënë bashkëpunëtor tonë, në për bashki dhe komuna. Duke fillu që nga punëtorët e pastrimit për të përfunu me ekspert lokal apo ndërkombëtar, kryetar komunash, bashkish, stafe lokale apo këshilltar, të cilët na kanë ndihmu që gjithë ato ide që ne kena dashur mi përçu mi vund zbatim. Janë shumë dhe meritojnë një falënderim shumë të madh. Të pasat 2 minutin e kornizës që më kanë vu, unë nuk du me përmend shumë emra. Këtu në sallë është një koleg, një mik shumë i mirë, që të dasht me më ndihmu më të ba prezantimin, më dërgën disa foto të Shkodrës 2007.
të tmerrshme. Ai kolegu quhet Felix Schmidt, dhe unë e falenderoj. Ato fotot tregojnë se si ne kena fillu punën, prapta i kazani, ku kudo shef grumuj mbetërinë është, po jo kazan. Gjatë muajit janar në veriun e Shqipërisë ra shumë borë. Akull, rrugët e ngrime, kryetarin e bashkisë Shkodër e kanë bërë copa se s'kishte pastru akullin. Se shumë njerëz rrëshqiten edhe filloi me dalje e shprehja, po thyhen njerëzit. Në ato zonat e veriut të Shqipërisë, shumë të vështira, me borë dhe akull, unë kam taku një kolege që nuk u thy as nga akulli, as nga presionet, as nga vështirësitë, as nga problemet që kishte me kryetarët e bashkisë që i ndroshin si stin të vitit. Ajo ka ndrru plot 4 kryetar bashkie në pak më shumë se një vit. Zonja Zotriu në ftoi zonjën Antike Torba nga Bashkia Dibër. Përshëndetje. Unë jam Antike Torba. Vi nga Bashkia Dibër. Okej, në rregull. Është pak e vështirë për mua të prezantoj. Nuk kam mbaruar për prezantim apo për gjëra tjera, kam mbaruar për ekonomi. 5 vitet e para kam punuar në fushën time ku ndjesha shumë komode në fakt. Në 2013 ishin ato lëvizjet e qeverive dhe përfundova duke punuar në bashki. Imagjinoni një vajzë 29 vjeç përpara 70 punonjësve, shumica burra, që presin për urdhrat e tua. Kjo isha unë në vitin 2014, në ditën e parë të punës që prezantohesha si përgjegjëse e shërbimeve publike. Një muaj më parë, eksaktësisht në 7 prill 2014, kisha marrë ofertë nga ish kryetari i bashkisë për të punuar si specialiste buxheti. Por të merja përsipër detyrën për të menaxhuar të gjithë shërbimet e një bashkie ishte një sfidë me të vërtetë shumë e madhe për mua. Dhe kur them shumë e madhe, ishte me të vërtetë e madhe. Detyrat që po merja përsipër kishte të bënte me menaxhimin e rrugëve, menaxhimin e objekteve publike, ndriçimin, ngrohjen, dekorin, menaxhimin e hapësirave të gjelbërta, varrezat publike, menaxhimin e mbetjeve. Të gjitha këto duhet të menaxhoheshin. Megjithatë, gjeta forcë tek motoja ime jetës, nëse merr përsipër një detyrë, çoje deri në fund ato. Një ndihmës shumë e madhe ishin trajnimet me DLDP-n. Ndoshta fal atyre trajnimeve jam dhe këtu, ndoshta jo vetëm prej punës time, por edhe prej mbështetjes atyre. Ato trajnime na mësuan shumë gjëra. U njohëm me shumë kolegë dhe përgjegjësia ime që jam këtu sot është shumë e madhe sepse përfaqësoj edhe kolegët e bashkive të tjera. Shumë prej jush, ashtu sikurse edhe unë atë kohë, i shihnim zyrtarët lokal thjesht si persona që shkojnë atje në zyrë dhe marrin pagën. Ndoshta disa mund të jenë edhe të tillë. Por punën tjetër e bëjnë ato personat e tjerë që marrin përsipër detyrën dhe duan ta çojnë deri në fund. Takimi me kolegët në bashkive të tjera më bëri të kuptoj dhe më dha ndjesinë që nuk isha vetëm në detyrën që kisha vendosur vetes për t'i dhënë qytetarëve të mi një cilësi shërbimi të caktuar. Të qenurit në trajnime ishte një mundësi për të na dhënë një mundësi që po na jepte DLDP-ja për të ndjerë të dëgjuar. Gjë të cilën ne nuk e hasim sa herë që shkojmë në takimet me ministrit, për shembull. Mundësia për të dëgjuar. Aty mund të dëgjoheshim. Të paktën jepnim mendimin tonë. Gjërat po ecnin mirë. Në një moment vjen një kryetar i ri bashkie, i cili po këmbgulte që unë të jepja dorëheqjen ose të pranoja shkarkimin nga detyra. U bë një situatë shumë e vështirë për mua. Dëshiroja shumë që të çoja përpara atë që kisha nisur, edhe pse ishte shumë e vështirë. Këmbgulja shumë me veten time dhe vazhdoja të punoja. Një vizitë studimore që pati kryetari i asaj kohe në Zvicër, për menaxhimin e mbetjeve kryesisht, më dha mundësi që unë të vazhdoja të punoja me të. Pra ai kishte ndrruar mendje. Ishte shtatori vitit 2015, kur unë u rikonfirmova si drejtoreshe e shërbimeve publike dhe tani më sfida ishte shumë herë më e madhe. Nuk kisha atë bashkinë e vogël, por kisha një bashki 10 herë më të madhe, 1001 km2 për ata që ndoshta nuk e di se si është organizuar tani më Dibra.
situata me menaxhimin e mbetjeve ishte vërtet një katastrofë. Në fshatra, nuk ishte as kontenjer, as pajisje, ishin të gjitha të vjetruara, financimet ishin të pakta, përplasëshim gjithkohës me mendësinë e njerëzve që hidhin mbeturinat kudo. Në fakt edhe mungesë kontenjerëve dhe të një sistemi mbledhjes së tyre. Kështu që i mora forcat, fillova të angazhohem me këtë detyrë që i kisha vendosur vetes dhe fillova fillimisht takimet me kryepleqë dhe me komunitetin për të marrë informacione se si është situata dhe se si duhet vazhdonim më tutje. Kur e kthej kokën prapa nuk e besoj se çfarë kemi arritur. Tani më Bashkia Dibër ka një vend grumbullim të rehabilituar, i cili është marrë si nismë nga Ministria e Mjedisit për të rehabilituar vend depozitimet e tjera. Kemi një sistem prej 200 kazanësh të rinë në qytet dhe makinat teknologjike. Ajo që filloi si një sfidë personale u bë shumë herë më e madhe. Kur kujtoj fillimet e mia në zyrë, kolegët më shihnin me mosbesim. Burhani, Isaku e shumë të tjerë që i kujtojnë ditët e mia të para. Isha një grua që po merresha me gjëra burrash. Kishin të drejtë që më shihnin me mosbesim sepse unë në fakt nuk dija të merresha me makinat. Por kjo nuk më pengoi t'ju tregoja atyre që unë nuk isha shkuar atje për të rregulluar dhe riparuar makinat, por për të ndihmuar procesin se si mund të zgjidheshin problematikat, se si mund të përdorin procedurat e emergjencës për shembull për të zgjidhur një defekt motori apo diçka tjetër. Çka ishte më rëndësishmja, gjatë kohës që unë bëja diskutimet apo vendimarrjet për zgjidhje të problemeve, unë konsultohesha me specialistët e fushave dhe kjo më dha shumë besim. Aq shumë besim kanë marrë kolegët e mi, apo bashkëpunëtorët e mi, sa që më marrin në orare shumë të bezdishme në fakt në telefon, më marrin fundjavave, pas ditëve, edhe në 4 mëngjesit. Im shoq duket dhe e di që nuk është i lumtur me këto. Pasi ka 5 vjet që duket sikur është martuar me gjithë bashkinë. Mirë, po unë përpiqem shumë që t'ja shpjegoj edhe të mirë kuptohemi, se vetëm në këtë mënyrë mund të krijosh një ekip me të cilën ti mund të bashkëpunosh dhe mund ta ecësh përpara. Sepse menaxhimi i mbetjeve është një betejë shumë e gjatë dhe e vështirë. Ka gjithmonë gjëra për të bërë dhe për të përmirësuar. Ka gjithmonë gjëra që dalin përpara. Mundohem dhe përpiqem gjatë gjithë kohës t'ua shpjegoj këtë kryetarëve të bashkive, sepse ashtu sikur se tha dhe Beni, kam punuar me 4 prej tyre, ndoshta mund të punoj me dikë tjetër, nëse do jemi atje pas qershori, gjithmonë. Se puna për menaxhimin e mbetjeve dhe këmbgulja duhet të jetë në mënyrë që t'i ofrohet qytetarit një shërbim më cilësor. Unë besoj se betejë për menaxhimin e mbetjeve mund të fitohet, dhe jo sepse e kemi të shkruar këtu, po sepse mund të fitohet nëse ti beson se mund ta bësh atë. Është vërtet që bashkitë, dhe sidomos bashkia ime që kryetari e thotë gjatë gjithë kohës se jemi bashki e vogël, kemi pak buxhete, kemi pak financa, gjitha këto. Janë të vërteta gjitha këto, se unë e kuptoj, janë financiere, si fillim, përpara se të jem një menaxhere. Por nëse ti beson dhe ke një vizion, dhe qytetarët të mbështesin e të shohin që ti punon, atëherë mund të bësh gjëra të mrekullueshme për qytetin tënd. A është gjithçka kaq roz edhe kaq e bukur? Absolutisht jo. Ne përsëri në Dibër kemi probleme me buxhetin, me financat, me praktikat e punës, me mendësinë që kanë qytetarët sidomos se çdo gjë duhet ta bëjë bashkia. E kjo është shumë e gabuar në fakt, duhet ta bëjmë gjithë së bashku. Bashkia, punojësit e bashkive, së bashku me komunitetet dhe me organizata që janë aty rreth rrotull. Unë në fakt jam e kënaqur kur kthej kokën prapa dhe shoh që ka progres dhe besoj se do të ketë përsëri. Unë faleminderit. Dinamika e zhvillimit ekonomik gjatë periudhës së tranzicionit në Shqipëri, lëvizja e pakontrolluar e njerëzve, ndërtimet e shumta e pa kriter, rritja e konsumit e të tjerë faktorë të ndryshimeve në vend, bëjnë që mbetjet dhe menaxhimi i tyre të ktheheshin në një sfidë serioze.
Mungesa e një kuadri ligjor dhe e përvojave institucionale dhe qasja e pakujdesshme ndaj mjedisit e bën të domosdoshme ngritjen e mekanizmave funksional për të përballur me këtë sfidë. Për vite me radhë nga institucionet qeverisëse ju kushtua vëmendje më e madhe hartimit, ndryshimit e përmirësimit të vazhduar të kuadrit ligjor në përpjekje për ta bërë atë më funksional. U hartuan strategji dhe u nënshkruan një sër marrëveshjesh ndërkombëtare, por puna në terren ishte ende me hapa shumë të vegjël. Procesi i decentralizimit në vend ja kaloi organeve të qeverisjes vendore përgjegjësinë drejt për drejt të menaxhimit të mbetjeve të ngurta urbane. Menaxhimi i mbetjeve urbane përfshin aktivitete që nga grumbullimi dhe deri tek trajtimi përfundimtar i tyre, duke mbështetur nxjerrjen e përfitimeve maksimale nga përdorimi i produkteve nëpërmjet gjenerimit të sa më pak mbetjeve. Riciklimi, ripërdorimi dhe rikuperimi i energjisë ndikojnë në rritjen e këtyre përfitimeve. Ky shërbim publik është sfidues e me kosto shumë të larta për të përballuar nga qeverisja vendore dhe në Shqipëri realizohet nga partneriteti me sektorin privat. Nga ana tjetër, bashkitë prej disa vitesh po përkrahen nga disa organizma me financim ndërkombëtar. Përmes programit të qeverisë zviceriane DLDP, prej vitit 2007 në vijim, në përputhje të plotë edhe me strategjitë sektoriale kombëtare, ka synuar përmirësimin e sektorit të menaxhimit të mbetjeve urbane në 6 bashki. Të tre këto drejtime përcaktojnë edhe linjat ku është fokusuar mbështetja e drejt për drejt. Rezultatet e para, reflektuar edhe më qartë pas reformës administrative territoriale janë. Pavarësisht kësaj, bashkitë kanë ende shumë nevojë për mbështetje në sigurimin e shtrirjes më të gjerë të mbulimit me shërbime dhe ofrimin e shërbimeve më të përmirësuara ndaj qytetarëve. Të gjithë institucionet vendase apo të huaj, shoqëria civile, institucionet arsimore, komuniteti e media janë përballë një realiteti që kërkon angazhimin e të gjithëve. Decentralizimi dhe zhvillimi vendor DLDP, një program i Agjencisë Zviceriane për Zhvillim dhe Bashkëpunim, SDC, zbatuar nga Helveta Swiss Intercooperation.